Përshëndetje, quhem Erxhan Muharemi, promovues i vajgurit, gjegjesisht vaj të llambave apo të gazit, dhe kështu që shfrytëzoj rastin të ju shtoj edhe pak informata për vetë faktin se ndoshta popullata jonë nuk ka informata të mjaftueshme sa i përket përdorimit të vajgurit, i cili me të vërtet, mu i me thonë me një përgjithësi të madhe, se është mrekulli, dhe kështu që çdo përdorim e ka efektin e vetë për shumë e shumë sëmundje. Sikur se për shembull edhe sëmundjet e lehta, pse jo edhe sëmundjet kronike, sëmundjet më të rënda që jemi sot në ngjarje, bëhet fjalë për sëmundjet e kancerit, sëmundjet malinje, benigne, tumoriale, pse jo edhe diabetin, dhe kështu që ne kemi mundësi që këto sëmundje me i trajtu në kushtet e shtëpis, me një kosto tepër të ullët, por me vajguri original, derivat naftës, po e ceku me qëllim original për vetë faktin se në tregun ton, si në Kosovë, në trevat tona shqiptare, po qarkullon një lloj vajguri mashtrues i cili nuk është original dhe kështu që bëhet fjalë për një produkt i cili me të vërtetë i ia vlen, t'i kushtojmë rëndësi dhe ta përdorim për çdo sëmundje. Po flas me përgjegjësi të madhe për çdo sëmundje, lirisht ju mundeni me u drejtu në këtë adresë ku jemi duke bërë këtë incizim dhe të ju drejtoni personave në fjalë që të kërkoni edhe numrin tim dhe të kontaktojmë personalisht me se cilin veç e veç sa i përket mënyrëve të përdorimit, sa i përket kohës, sasis, dozimit të përdorimit dhe kështu që ne jemi të gatshëm të ju ndihmojmë me këshillat tona, ashtu që ju, popullata shqiptare e jonë, ta ketë një trajtim shumë më të mirë, një trajtim shumë të lirë dhe se cilin nga ne ta përdorë edhe si preventiv, edhe si mjet për mjekimin e shumë sëmundjeve. Normal që sëmundjet më të rënda që i kemi aktualisht, dihet që edhe për ato sëmundje, derisa mund të them me përgjegjësi të madhe se e gjithë bota, po i përdor metodat alternative të mjekimit. Pse jo në shumë shtete të avancuara e përdorin ndoshta me një fanatizëm, por shumë e përdorin vajgurin apo gazin e llambave për trajtimin e shumë sëmundjeve, derisa kemi informata shumë të sakta se për shembull shumë thjesht Rusia edhe në spitale e përdorin këtë substancë, vajgurin, për mjekimin e kancerit, tumoreve të ndryshme, dhe kështu që me përdorimin e gazit të llambave apo vajgurit, vjen deri te mjekimi, gjegjësisht vjen deri te zvoglimi i tumoreve të ndryshme, zvoglimi i kancereve të ndryshme, dhe me kohë, ndoshta një muaj apo dy muaj, vjen deri te mjekimi komplet i kësaj sëmundje. Normal që ne gjithsesi duhet me u mbështet në caktimin e Allahut që e kemi obligim me i përdor metodat alternative të mjekimeve të ndryshme, të sëmundjeve të ndryshme dhe kështu që suksesi nuk po na mungon dhe mund të them për veti personalisht që i kam më shumë se 1400 raste të rënda me kancer, të cilet janë mjeku me përdorimin e gazit të llambave dhe kështu që vazhdojmë me statistika, pse jo, bashkëpunojmë edhe me mjek të mjekësisë moderne, sikurse edhe me pacientë të cilet janë të interesuar që vetë të mjekohen, pse jo, ti kontribuojnë edhe familjes, shoqërisë dhe jam i gatshëm që të bashkëpunoj me secilin.